Hajde bre, hajde një shpera. Mediale mundura pak më herët për shkak se ka te kandidatë gjykatën kushtetuese. Seanca e radhës do të jetë të premten. Tema thelbësore në seancën e së premtes janë 4 marrëveshje ndërkombëtare, pati debat gjon rreth rezolutës propozuar nga Partia Demokratike, e cila është në diskutim me sipër. Ajo që unë mund të them është se grupi parlamentar Erasmus për Armenia e Kosovës e mbështet që rezoluta të jetë si pikë parë për shkak se e shohin dukur të rëndësishme. Çështja e dytë ka të bëjë me informatën që dua t'ja vë ju edhe opinionit publik. Deputeti i nderuar Duda Vale ju ka bashku grupit Aleancë për Armeninë e Kosovës si anëtare e grupit tonë parlamentar, edhe kjo është në agjendë. Dhe sfundi ajo që mund të them është se i gjithë debatin në kryesi paka shumë për reflekton edhe këtë debatin që të lidhet me procesin zgjedhor. Shpresoj që këtë i kalohet dhe të votojmë marrëveshjen ndërkombëtare që një interes për vendin dhe shpatën e Kosovës. Ju falenderoj. Është në agjendë. Atëherë, faleminderit gjithë që jeni këtu edhe keni përcjellë për mbledhjet e kryesisë, ashtu si kurse ka edhe deputeti Tahiri, seanca do të jetë këtë premte me fillim në ora 10, për shkak se ka tema të rëndësishme, marrëveshje ndërkombëtare dhe projekt ligje, të cilat duhet të shqyrtohen brenda ditëve të punës sa jemi në mandat aktualisht si deputet. Në mesin e tyre janë disa marrëveshje ndërkombëtare, më saktësisht marrëveshje të cilat nuk u votuan në seancën e kaluar, dhe ndërkohë komisionet parlamentare kanë shqyrtuar edhe së paku 9 projekt ligje, të cilat janë votuar në qeveri dhe kanë ardhur si material nga qeveria, janë të gjitha projekt ligje me interes të veçantë për qytetarët, andaj kemi të rëndësishme që edhe këto projekt ligje t'i votojmë në kuvend, në lexim të parë, në mënyrë që të jetë koha mjaftueshme për 15 ditëve për amandamente dhe shqyrtim në lexim të dytë para datës 28. Unë besoj që tashmë edhe shpresoj pres që të arrihet një pajtueshmëri edhe këto projekt ligje të jenë pjesë e diskutimit, trajtimit në seancën e ditës së premte, ndërkohë që për tema tjera, sa i përket rezolutës së propozuar nga ana e PDK-s, ne që në ditën e parë, kur kemi pas këtë propozim, kemi qenë të gatshëm që të kontribuojmë si grup parlamentar në një tekst të rezolutës, i cili në radhë të parë i bën nder kuvendit dhe paraqet një unitet të plotë të gjitha partive politike në Kosovë, partive shqiptare këtu në Kosovë, por edhe të komuniteteve jo shumici o serbe. Në këtë linjë, ne jemi të gatshëm edhe unë kam kërkuar si shefe e grupit parlamentar, qysh në javën e kaluar, me njëherë në seancën e parë për ishte temë ditës, por edhe në seancën bijuese, kam kërkuar nga PDK-ja që të ftojnë grupin punues që të dakordohen me përmbajtjen e rezolutës. Sot u njoftuam që janë të interesuar që ta fusin në rend të ditës në ditën e premte. Ne sot kemi japur propozimet tona për 2 deputet që do të japin kontributet e tyre, edhe kërkojmë që të kemi një rezolutë të dakorduar në mes të gjitha grupeve. Nuk kemi asnjë problem me një rezolutë e cila do të adresonte gjenocidin e kryer nga Serbia në Kosovë, nuk kemi asnjë problem me një rezolutë e cila do të siguronte gjithsesi, krijonte gjitha parakushtet për trajtimin në mënyrën më të drejtë të mundshme në aspektin institucional të gjitha masakrave. Besojmë që tashmë madje jemi ndoshta vonë për të adresuar një çështje të tillë, por nuk jemi të interesuar e as të gatshëm që temat të cilat janë me interes shtetëror, kombëtar dhe që duhet të paraqiten unitetin e të gjithë neve të trajtohen si tema parciale e individuale. Sa i përket marrëveshjes për gjendjen e paqes në rand të ditë marr parasysh që jemi rreziku më shkuar edhe në zgjedhje sepse deri në tani falet nuk po pajtohen për marrëveshje për presidentin, e ka parasysh në fundin e paqes
të shkurtëmshëm. Marrëveshjet ndërkombëtare të cilat i përmenda tashmë që do të jenë pjesë e rendit të ditës në seancën e së premtes, janë marrëveshje të cilat, siç kemi qenë dëshmitar të gjithë, nuk u votuar në seancën e kaluar pikërisht për shkak se nuk kishin kaluar kohën e mjaftueshme që deputetët konsideruan që ju nevojitet për t'i analizuar, kështu që besoj që edhe kjo marrëveshje dhe tjera do të trajtohen në kohën më të shkurtë të mundshme. E njëkohësisht duhet keni parasysh që si kuvend jemi duke punuar edhe në komisione të veçanta, në shumë komisione ad hoc, siç janë ato për zgjedhjen e gjyqtarëve të gjykatës kushtetuese, për Këshillin Gjyqësor të Kosovës, për bordin e RTK-s, për Këshillin e Pavarur të Mediave dhe shumë komisione tjera për të cilat po punohet çdo ditë në mënyrë që të sigurohemi që institucionet të kenë trupa që garantojnë funksionimin e pavarur të tyre. Zona Gocja u vendosë në cilën pikë të rendit të ditës do të jetë rezoluta e PDK-s, pasi që kjo shkaktoi një problem në seancën e kaluar, a do të jetë pikë e parë e rendit të ditës? Unë lash në diskutim akoma, konsideroj që ajo që kemi unitet të gjithë është që të dakordojmë për mbajtjen e rezolutës dhe se aspekti sa do të jetë pika e parë e dytë e tjera si këto, për mua personalisht konsideroj që nuk janë shumë të rëndësishme. Atë që unë e thash si kryetare e grupit parlamentar të lëvizjes, e deklarova aty, e konfirmoj edhe para jush për të gjithëve, që në momentin që ne kemi një draft të dakorduar nga grupi i deputetëve të gjitha partive politike, ne e vendosim me njëherë në seancë. Kjo është ajo që e tha në seancën e kaluar edhe kryetaria e kuvendit, pra sapo të kemi draftin e dakorduar, ne do ta votojmë në seancë. Zona Gocja, përduar nga bashkëpunëtorët e plenuar Zonian Gjiu, shqiptar mbrojtja pari tjetër të KSZ-s. Nga PDK-ja se ka pranuar një legje për të emëruar të tyre. Dhe në rast se vendoset që të emërohet anëtari nga PDK-s, do të bëjnë në PDK. Ne besojmë që emërimi i anëtarit në KSZ, anëtarit të paemëruar tashmë nga presidentja Osmani, është e drejtë që ka kanë lëvizjes së vendosje, bazuar në gjithë legjislacionin në fuqi, bazuar në rezultatin zgjedhor dhe forcave proporcionale të partive në kuvend. Pra, përbërja e KSZ-s përfaqëson vullnetin e qytetarëve të shpallur në zgjedhje të lira, dhe ne presim që ushtruesja e detyrës presidentes, Zotësia Zonja Haxhiu, sa më parë ta emëroj anëtarin e radhës në KSZ që duhet të jetë propozimi i lëvizjes së vendosjes. Dhe unë besoj që Zonja Haxhiu do ta bëjë shumë shpejt këtë, nëse jo natyrisht si lëvizje na duhet ta adresojmë edhe këtë. Sa ishin brenda mbledhjes apo të dakordim mes partive që të ketë një grup punues për rezolutën e PDK-s? Pati dakordim që të ketë një grup punues, çështja ku pat diskutime polemika ishte që PDK-ja insistonte që kjo rezolutë jetë pika e parë e rendit të ditës, ndërkohë që ne kërkuam dhe qëndrojmë pas kësaj që duhet që në momentin që grupi e sjell draftin e dakorduar të rezolutës, ne jemi të gatshëm ta votojmë. Nëse ata e përfundojnë, domethënë ditën e premte në mëngjes, nesër pa paragjykuar në punën e tyre, jemi të gatshëm ta votojmë edhe si pikë sipas propozimit të PDK-s, por më shumë se e rëndësishme se cila pikë e rendit të ditës do të votohet, është se çfarë adresojmë me atë rezolutë. Unë besoj që kjo nuk është dorë që të shtyhemi në aspekt teknik të renditjes, por është çështje e rëndësishme që dokumentet që dalin si vullnet politik i kuvendit të reflektojnë një vullnet i cili vërtet është në interesin më të mirë të vendit. Zona Gocja, a do keni ftesë për PDK në lidhje me çështjen e presidentit? Kryeministri Kurti, ashtu siç jeni në njohuri, ka pas takim me kryetarin e LDK-s, Abdi Xhiku. Besoj që ai është duke vazhduar angazhimin maksimal të tij si kryetari i lëvizjes edhe si përfaqësues rajoni. Besoj që gjatë gjithë këtyre ditëve do të intensifikoj përpjekjet për të gjetur një zgjidhje dhe që presidenti të votohet brenda afatit të cilit e ka përcaktuar gjykata kushtetuese, sepse jemi të bindur që vendit i duhet një president me një zgjedhur në kuvend dhe zgjedhjet e reja nuk do të sjellin asnjë rezultat tjetër dhe përveç se janë të panevojshme janë edhe të padrejta. Faleminderit. PDK tha se bën një kërkesë drejtëmeni edhe pastaj në shqiptar. Keni duke përpiqur kërkesën nga PDK-s ose kryeministri, keni kontakte
për një ta konfirmueshëm. Unë mund të konfirmoj që Kryeministri është duke bërë gjithë çka është në mandatin e tij, edhe jam e bindur që do të trajtoj në mënyrën më të përgjithshme të mundshme kompetencat e tij, përgjegjësitë e tij në raport me shmangjen e zgjedhjeve të tij. Faleminderit shumë. Nëse jeni gati, unë mund të filloj. Të nderuara media, të nderuar gazetare, mirë se po e gjejmë njëri tjetrin pas një takimi të kryesisë së Kuvendit të Republikës së Kosovës, për të cilën si përfundim nuk pati një dakordim për rendin e ditës të seancës premtës. Pra, si kryetare e Kuvendit, e kam përgjegjësinë sipas rregullores së punës së Kuvendit që të propozoj rendin e ditës për seancën e radhës, pra për seancën plenare, që unë propozova që kjo të mbahet më 10 prill në orën 10. Pra, për shkak të rrethanave në të cilat jemi si Kuvendi i Republikës së Kosovës, për shkak të një afati kushtetues në raport me zgjedhjen e presidentit apo presidentes, mendoj që edhe Kuvendi duhet të jetë efikas dhe të adresoj përgjegjësitë që i ka para vetes. Në këtë drejtim, unë sot përveç deklarimeve jashtë rendit ditës dhe pyetjeve parlamentare, që janë pikat zakonshme në secilën seancë të rregullt të Kuvendit të Republikës së Kosovës, në këtë rendite kam paraqar edhe disa pika që ndërlidhen me 4 marrëveshje ndërkombëtare që nuk arritën që ratifikojnë në Kuvendin e Republikës së Kosovës në seancën e kaluar për shkak të mungesës së quorumit. Pastaj do kemi propozim rezolutës për rritjen e çmimeve të naftës, që kishte një debat në seancën e kaluar. Zgjedhja e një anëtari jo prokuror në Këshillin Prokuroral të Kosovës, që është proces shumë i rëndësishëm. Shqyrtimi propozim rezolutës për mbrojtjen e zbërtetjes historike të luftës në Kosovë 1998 dhe 1999 dhe disa propozime për anëtarë në komisionet parlamentare. I gjithë diskutimin që nga fillimi i kësaj mbledhje ishte që rezoluta e përmendur më herët, pra për mbrojtjen e zbërtetjes historike të luftës në Kosovë 1998-1999, atje pikë e parë rendit ditës, atje pikë e fundit. Pra, për shkak se nuk pati dakordim për këtë çështje, nuk arriti që rendi i ditës sot të miratohet në kryesin e Kuvendit. Unë bëra përpjekje maksimale që ta gjejmë një konsensus, sepse bazuar në diskutimet që ne kemi pasur në seancën paraprake, kur është propozuar kjo rezolutë, kam propozuar që mos të vendosim a qëtë pike parë pas pyetjeve parlamentare apo pike fundit e asaj seance. Nuk pati dakordim, pra nuk pati dakordim në kërkesën time, sepse kishte një grup parlamentar siç ishte PDK-ja që insistonte që kjo të jetë pike parë, dhe në anën tjetër nga vetëvendosjet që kjo të raditet në fund të rendit të ditës. Unë propozova që kurdo që grupi që mblidhen e përfundon punën të vinë seancë, ne në çfarëdo pike që jemi mund ta trajtojmë dhe nëse ka dakordim ta votojmë. Pra, po të mirëkuptohesha në atë kohë, pra po të kishte konsiderat raport me propozimin që bëra, tash kjo rezolutë nuk do të ishte as çështje e diskutueshme, po do të miratohej në seancën që kemi lënë pas. Por që atë ditë nuk ishte dakordim, sot sërish kishte insistime të njëjta, pra më shumë procedurale se sa përmbajtësore, dhe si rjedhoj ne nuk arritëm që të miratojmë rendin e ditës. Prandaj, në këto rrethana, sipas rregullores së punës së Kuvendit, ky rendi i ditës do të miratohet në seancën e së premtës, pra fillimisht pika e parë është miratimi i rendit të ditës. Në ndërkohë kemi pasur edhe diku 9 raporte të komisioneve parlamentare për projektligje që janë përcaktuar nga Qeveria e Republikës së Kosovës, secili projektligj më i rëndësishëm se tjetri. Tash edhe një herë që ne kemi një afat për të zgjedhur presidentin, unë uroj që ta bëjmë këtë sa më parë, pra që deputetët e Kuvendit të Republikës të Kosovës ta
kryejnë detyrimin që kanë në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe në përputhje me interesat e qytetarëve të Republikës së Kosovës, në mënyrë që vendit mos shkojë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Pra pikërisht ky afat kushtetues neve na bën që të jemi apo të përshpejtojmë raport me përgjegjësitë që kemi. Prandaj në këto rrethana, me që nuk ishte konsensus, vendos seanca pra të premten, në qoftë se do të trajtoj pikat e rendititës që janë propozuar dhe pika shtesë që kanë punuar komisionet parlamentare, me që rast lejoni që sekretari i Kuvendit t'i falenderoj deputetët në komisionet parlamentare për punën që kanë bërë gjatë këtyre ditëve, sepse sa ka punë në trajtim të projektligjeve, raporteve, ka po ashtu punë edhe me interesim të kandidatëve për Këshillin Prokuror Gjykatën Kushtetuese që po vazhdon ende por edhe për çështje tjera. Unë jam e hapur për pyetje, uroj që ato të lidhen me punën e Kuvendit, sepse gjithçka tjetër që lidhet me përgjegjësinë si ushtruese e detyrës së presidentes, natyrisht që do të kemi komunikime të tjera shumë shpejt. Po. Çështja e një antarit të KQZ-s është përgjegjësi që ka mbetur në dorën tuaj dhe ka një mospajtim mes PDK-s dhe vendosjes së kujt i takon antari 10 politik, cili do të jetë qëndrimi juaj dhe kur pritet që ta emëroni antarin e 10 të KQZ-s. Unë thash që për çështje që lidhen me kompetencat e ushtruesës së detyrës së presidentes, do të përgjigjemi dhe do të jemi në komunikim në ditët e ardhshme dhe atë ju premtoj që shumë shpejt. Në përgjithësi, unë jam duke i trajtuar çështjet që janë me prioritet, që lidhen drejt me kompetencat e presidentit. Mendoj që një proces kushtetues që ka filluar më herët është dashur të përmbyllet, pra me presidenten Gjosa Osmani Saliu, kjo që lidhet me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Pra nuk mendoj që është në rregull që një proces i cili ka filluar më herët ka mbetur i papërfunduar. Do t'i trajtoj të gjitha çështjet që janë me prioritet. Unë jam njoftuar në takimin që kam pranuar detyrën e ushtruesës së detyrës së presidentes, raport me çështjet që janë prioritare dhe çështjet pastaj që vijnë në kompetencën e presidentit, që duhet i trajtojmë. Pra sa po të kemi një analizë të gjitha këtyre dokumenteve, shkresave, aktgjykimeve, vendimeve, natyrisht që do të veprojmë me kohë. Po, a është prioritet marrëveshja për bordin e Partizmja që thash i vjen me dy pozitat që i keni, a është me prioritet edhe kur vitet në rend të ditës? Unë kam kërkuar Komisionin për Punë të Jashtme që ta trajtojmë këtë çështje dhe pres që Komisioni për Punë të Jashtme sa më parë ta kryejë obligimin që ka. Pra në momentin që ne kemi pranuar opinionin nga Qeveria e Republikës së Kosovës, kemi ngarkuar Komisionin dhe jam shumë e bindur që është çështje ditësh kur Komisioni do ta trajtojë këtë çështje. Duke pasur parasysh që është një marrëveshje e rëndësishme, unë nuk pres që do të ketë kundërshtim me raportin e njëjtën. Prandaj kur bëhet që komisioni do ta përfundojë punën, natyrisht që do të trajtohet në seancën plenare. A ka pyetje tjera? Kemi një studie në mas për faqe të reja në rrjetet sociale, a do të duhej që kjo të ishte e menaxhuar nga zyra për media edhe gjatë mandatit të presidentëve të tjerë, sepse kjo po i bie që çdo president që vjen të ketë faqen e vet, po thuaj që quhet si faqe private. A mendon se do duhet të ishte të paktën të mbetet në arkiv edhe historiku i presidentëve të tjerë? Gjatë Së pari më vjen shumë keq, vjen sinqerisht keq për debatet që janë zhvilluar në këtë drejtim. Por ju them me përgjegjësi të plotë që ne nuk kemi, si më thënë, kontribuar që debati të shkojë sikur ka shkuar. Ne që është gabim që të merremi me çështje të tilla, për sa kohë faqet zyrtare në rrjetet sociale dhe të tjera janë pronë e institucionit, jo e individit. Me qëllim që ne t'i njoftojmë qytetarët e Republikës Kosovës me aktivitetet e këtij institucioni, jemi detyruar që të hapim faqe të tjera. E di që dikujt ju ka dukur teknike, e di që dikush e ka trajtuar si çështje që nuk ka vend për diskutim, por edhe sekretari i Kuvendit, edhe si ushtruese e detyrës së presidentit e kanë për obligim që kemë transparencë në aktivitetet e mia dhe që qytetarët e Republikës së Kosovës të njoftohen me të gjitha aktivitetet të cilat janë në përgjegjësitë tona. Për shembull, ne kemi pas rastin kur unë kam qenë ministre e drejtësisë,
çkado që kemi krijuar, si më thënë, prej momentit kur e ka marrë detyrën, kanë vetë. Fillimisht ushtruesi i detyrës zoti Bjerim Sallami, pastaj te ministri Agaballa, sepse siç e thash, vjetët sociale, pagjet zyrtare nuk janë të individëve. Ato duhet mbeten si pronë të trashëgimi e institucionit. Besoj që është më e pakta, por edhe domosdoshme që ta ruajmë vazhdimsinë dhe që të respektojmë institucionet në Republikën e Kosovës. Edhe një pyetje këtu. Gjatë ditës së jashtme një takim keni deklaruar që jeni e gatshëm të ndihmoni për çështjen e zgjedhjes së presidentit, që jeni duke bën këtë drejtim, edhe cilat janë mundësitë juaja si ushtruese të detyrës presidentes që të ndihmoni në këtë drejtim. Si kryetare e kuvendit, unë jam e hapur në cilësinë e kryetares së kuvendit, në qoftë se grupet parlamentare vlerësojnë që mund të kontribuojnë me takime, me diskutime, që, si më thënë, t'i presin takim dhe të diskutojmë raport me situatën aktuale. Unë mirëpres vazhdimin e takimeve që kanë ndodhur në vitet që janë pas. Urojmë që t'i lëmonash të gjitha dallimet dhe të jemi bashkë që ta gjejmë një zgjidhje për çështjen e presidentit. Uroj që të mos vijë situata që si ushtruese detyrës së presidentes të shpall datën e zgjedhjeve. Sepse siç e dini, me gjykimin e gjykatës kushtetuese, kuvendi konsiderohet i shpërndar në momentin kur ne përmbushim afatin dhe nuk arrim që të zgjedhim presidentin. Pra uroj të mos vijmë në situatën ku duhet të caktoj datën e zgjedhjeve brenda afatit prej 45 ditësh. Prandaj, nëse i duhen grupeve parlamentare, natyrisht që unë jam në shërbim të tyre të ndihmoj me takime dhe me çka do tjetër, por mendoj që e rëndësishme është që të gjitha grupet parlamentare, partitë politike që përfaqësojnë kuvendin e Republikës së Kosovës, të dëshmojnë vullnet për ta gjetur një zgjidhje në raport me çështjen e presidentit apo presidentes. Qytetarët e Republikës së Kosovës presin nga ne që të vazhdojmë reformat, presin nga ne që të punojmë në interesin e qytetarëve të Republikës së Kosovës, prandaj mendoj që nuk kemi kohë për të. Faleminderit gjithëve. Përshëndetje, faleminderit shumë që jeni të gjithë këtu. Sot në fakt ka ndodhur diçka e paprecedent në historinë e kuvendit të Republikës së Kosovës. Kryesia e kuvendit nuk ka arritur që të dakordohet për rendin e ditës, të cilin do ta kenë për shqyrtim deputetët e kuvendit të Republikës së Kosovës në seancën e ditës së premte. Si që dini, Partia Demokratike e Kosovës ka proceduar dhe ka protokolluar kërkesën për miratimin e një rezolute të veçantë, e cila për trajtim do të kishte mbrojtjen e së kaluares sonë historike dhe trajtimit të viktimave të luftës së fundit të Kosovës. Për ne, asnjëherë kjo çështje nuk ka qenë politike. Kujtesa nuk është vetëm e kaluara. Kujtesa është identitet. Kujtesa është themeli mbi të cilin ndërtohemi ne si shoqëri, si institucione, si shtet. Ne kemi synuar edhe në seancën e kaluar dhe ne dëgjuam edhe sot në kryesin e kuvendit që deputetëve të zgjedhur të kuvendit të Republikës së Kosovës të sillin për miratim një tekst të dakorduar mes grupeve parlamentare dhe përfaqësuesit tonë në kuvendin e Republikës së Kosovës do t'i kontaktojnë tashmë grupet parlamentare për të dhënë kontributin e tyre, në mënyrë që në kuvend të dalim të bashkuar dhe një rezolutë të tillë ta votojmë me unanimitet, me solemnitet dhe ta trajtojmë me seriozitetin që kjo çështje kërkon. E kaluara, kujtesa, lufta, sakrifica, dhimbjet që kemi përjetuar si kam nuk guxojnë në ndaj. Këto janë tema rreth së cilave ne si shoqëri dhe si institucione duhet të kemi konsenzus.
Mirë po, kërkesa jonë që kjo çështje të trajtohet si pikë e parë e rendit të ditës, sërish po e them, jo si fush betej, ku pozita dhe opozita sulmojnë njëri tjetrin, po si një çështje rreth së cilës ne kemi pajtim. Do duhej të trajtohej si pikë e parë e rendit të ditës. Pati një rezistencë për mua të paarsyeshme dhe të pashpjegueshme nga ana e përfaqësuesve të lëvizjes kërkënaqësje, që kjo pikë të trajtohet si pikë e parë e rendit të ditës, dhe miratimi i rendit të ditës tani mbeti seancës. Ne nuk do të heqim dorë nga miratimi i rezolutës, do të punojmë me të gjitha grupet parlamentare që Kuvendi t'i prezantojnë një rezolutë, sikurse që do të kërkojmë nga seanca që ta trajtoj si pikë të parë të rendit të ditës. Nuk ka asgjë më të rëndësishme ky Kuvend se sa trajtimi i kësaj teme me seriozitet, me përgjegjësi, me unitet dhe me solidaritet. Pika tjera të rendit ditës janë marrëveshjet ndërkombëtare. Ju e dini që Partia Demokratike e Kosovës e ka bërë të qartë që marrëveshjet ndërkombëtare i voton. Këto nuk janë marrëveshje të një qeverie, nuk janë marrëveshje të një partie, këto janë marrëveshje të Kosovës, dhe si të tilla Partia Demokratike e Kosovës i mbështet. Ju e dini që në vazhdimsi PDK ka qenë palë konstruktive dhe e përgjithshme në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Kemi qenë të gatshëm për dialog, për bashkëpunim, për kompromis. Mirë po, janë disa tema rreth së cilave ne besojmë që secili prej nesh duhet të jeti pa kompromis. E ne duhet të jemi të pa kompromis në respektimin e dhimbjes, sakrificës dhe të kaluarës. Faleminderit shumë, Arjan. Jo më shumë diçka më shumë, përveç me ripotencuar që me vërtet është për keqardhje, mungesa vullnetit politik, që një pikë kaq e rëndësishme, siç është rezoluta për mbrojtjen dhe identitetin tonë kombëtar, duke pasur parasysh edhe ekspozitën e fundit, e cila tenton ta ndërtojë, ta keq përdorë dhe ta keq interpretojë racionin për luftën tonë të ardhshme, si reflektim i rrethonave aktuale që gjithë bashkë përkatësisht si spektër politik reflektojmë dhe të shprehim krenarinë edhe identitetin tonë kombëtar dhe njëkohësisht ta dënojmë secilën tendencë që tenton ta ndryshojë racionin për luftën tonë të ardhshme, ka pas mungesë të vullnetit politik nga përfaqësuesit e televizijës vendosje dhe si rezultati i kësaj nuk kemi mundur që të vendoset si pikë e parë e rendit të ditës. Megjithëse është teknike, është simbol dhe mesazh i vullnetit të gjithëve rreth kësaj teme shumë të rëndësishme. Njëjtën kohë dua të shpreh vlerësimin dhe falënderimin për përfaqësuesit e grupeve parlamentare nga Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës, të cilët e kanë mbështetur propozimin tonë dhe kanë mbështetur rezolutën. Andaj ne tash jemi të hapur që të presim komentet dhe vazhdojmë të shndrojmë përgjithshëm të angazhuar në krijimin e kësaj rezolute dhe në mënyrë unanime të vendoset si pikë e rendit ditës në seancën plenare të së premtes dhe ta ketë mbështetjen e gjitha grupeve parlamentare. Po është çështje nga e cila nuk heqim dorë, është çështje për cilën jemi të angazhuar në vazhdimsi, sepse konsiderojmë që është mbi politiken dhe është temë e identitetit tonë kombëtar, të kaluarës tonë kombëtare dhe e sakrificës tonë që lidhet edhe me të kalumen, edhe me të tashmen, po edhe me të ardhmen. Zotë Tahiri, a do tjetë nëse në rast se kjo nuk është pikë e parë e rendit të ditës, a do të qëndroj PDK në sallë apo do ta ndjek pratikën e seancës së kaluara? Dhe zonja Çtoku në rrethonat aktuale apo shihni që më parë ka mundësi që parti politike të gjejnë një zgjidhje për presidentin apo vendi po shkon drejt zgjedhjeve të jashtëzakonshme? Sigurisht që ne të gjithë hapat edhe në raport me seancën, edhe në raport me rezolutën do të diskutojnë në grupin parlamentar dhe vendimet do të mbjerën atë. Po dua rikujtoj
që PDK vazhdimisht ka qenë e interesuar për zgjidhje. Qytetarët e Republikës së Kosovës janë të lodhur, janë të ngopur me dramat e pafundme, panevojshme, padobishme, të cilat po prodhohen jo vetëm në Kuvendin e Republikës së Kosovës, po nga tërë skena politike kosovare e nga shumica parlamentare në veçanti. Ne kemi qenë jashtëzakonisht konstruktiv dhe të përgjithshëm. I kemi votuar zgjatimet buxhetore, i kemi votuar marrëveshjet ndërkombëtare, kemi marrë pjesë në takime. Në politikë dhe në këtë betejë nuk jemi për vetveten e për të përmbushur erët tona. Politika para së gjithash është shërbim publik. E është për të ardhur keq që tani e 2 vite në Kuvendin e Republikës së Kosovës nuk trajtohen temat e qytetarëve, po hallet e kushtetarëve. Kush cilën pozitë po e merr. Ne jemi të interesuar që ta luajmë rolin tonë pozitiv dhe konstruktiv, që vendit t'i japim sa më parë institucione, mirë po, ta themi qartë dhe hapur, përgjegjësi kryesor në këtë situatë është shumica parlamentare. Partia Demokratike e Kosovës i ka 22 deputatë. Kuvendi i Republikës së Kosovës i ka edhe 98 deputatë tjerë, të cilët janë të mjaftueshëm që të zgjedhin të gjitha institucionet. Spodia e shanë në këtë shpeqe. Zonja Qëtoko, a keni marrë një përgjigje, sepse zonja Malbasi më njërë pas të kryeministri Albikuti duke bërë përpjekje për zgjidhje, jo për shkuar në zgjedhje. A ka marrë zotë i Hamza një përgjigje pas kërkesës që i ka bërë zotë Kuti 2 ditë më parë? Si që dini, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës ka marrë pjesë në 2 takime me kryetarin e lëvizjes Vetvendosje. Lëvizja Vetvendosje dhe kryetari i saj, zoti Albikuti, duhet ta trajtojnë çështjen e zgjedhjes së presidentit me seriozitet dhe me përgjegjësinë që një situatë e tillë do duhet të imponante. Dhe tani është rroda që lëvizja Vetvendosje deklaratat e saj publike ti konkretizoj në një letër të shkruar, të cilën më pas Partia Demokratike e Kosovës do ta prezentojë. Nuk kemi pranuar ende asnjë kërkesë zyrtare nga lëvizja Vetvendosje, përkatësisht kryetari i saj. A keni pranuar një përgjigje nga zonja Gjiu, shoqëruese e detyrës së presidentit për çështjen e antarit të KQZ-s, dhe në rast se ajo vendos që të jap atë të tretin Vetvendosjes, apo do të shoni për të më kushtetuese përse është vlerësuar nga shoqëria së kërkesës për përshkritje. Si që dini, nuk është vetëm vlerësim dhe mendim i Partisë Demokratike të Kosovës, po edhe i shoqërisë civile dhe i eksponentëve tjerë që kanë ndjekur në vazhdimsi punën e Komisionit Qendror Zgjedhor, nuk është çështje diskutimi se ai takon Partisë Demokratike të Kosovës antari i dytë në KQZ. Për këtë çështje ka edhe vendime të mëhershme nga ana e gjykatës kushtetuese. Ne kemi pritur që presidentja Osmani të nënshkruante një vendim të tillë, po me që tani ka mbitur në dorën e zonjës Haxhiu, shpresojmë që zonja Haxhiu mos të bëjë shkelje kushtetuese, të nënshkruaj vendimin për antarin e dytë të PDK-s në KQZ, përfaqësuesin e dytë. Në rast se mirret një vendim tjetër, sigurisht që PDK do të remarë hapat e domosdoshëm dhe do ta bëjë një çështje të tillë një vendim të tillë në gjykatë. Sa i përket çështjes së rezolutës, për faktin që Vetvendosje po insiston për një grup punus edhe për ndryshime eventuale apo ndonjë paragraf specifik për cilin nuk po pajtohet lëvizja Vetvendosje që po kërkon ta ndryshojë apo cili është kërkesa e tyre me që po insistojnë për një diskutim. Të drejtën, ne kemi qenë të hapur që nga realita e varë.
Nuk është kjo një kërkesë ekskluzive e lëvizjes vendosje, kjo është një ofertë e Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe qysh në ditën e parë kemi qenë të hapur që të ketë plotësime në tekstin e rezolutës, nuk na është thënë asgjë specifikisht. Në fakt, kryetari i grupit tonë parlamentar ka kërkuar edhe çfarë do lloj drejtje të i bëhet në shkrep, por një gjë e tillë nuk na është dhënë më herët. Tani ne nuk do të heqim, do të kërkojmë sërish që të vinë drejtje, rekomandime, të arrijmë bashkarisht në një tekst, në mënyrë që Kuvendi i Republikës së Kosovës ta miratoj me unanimitetin dhe solemnitetin që një çështje e tillë kërkon. Një temë si mbrojtja e të kaluarës sonë historike, mbrojtja e dignitetit të viktimave, nuk duhet të shndrohet në fushbetej politike. Kjo duhet të jetë një çështje që na ka falë dhe ne jemi të gatshëm të pranojmë rekomandime. Mirë po, kemi qenë të qartë që një çështje e tillë nuk duhet të trajtohet si pike vjetë, se nuk është serioze. Nuk është serioze, duhet të trajtohet si pike, ta miratojmë me solemnitet dhe të vazhdojmë pastaj në çështje tjera. Kuvendi nuk është organ teknik, as nuk është makineri votash, ne jemi organ përfaqësues politik dhe duhet të veprojmë në përgjigje dhe rregulla politike. Znači, ta vërtetësha, plus edhe faktor marrëveshje që lidhet me bordin e paqes, në cilin Kuvendi edhe të përkasjet, për qëndrimin tuaj, vërtetësha, ta shëzet të mundësit të qenë se të një pasë mundësit të shërbim që të trashtura, sa jo sërëzë dhe që të shërbim, të qenë se ka marrë të sëtim në pra në zhimë dhe të shërbim që të kalem në Ne kemi bërë publike qysh ditën e parë që Partia Demokratike e Kosovës e mbështet andaksimin e Kosovës në votën e Huaqës dhe Qeveria e Republikës së Kosovës, institucionet e Republikës së Kosovës, duhet të sjellin në Kuvendin të Republikës së Kosovës sa më parë instrumentet e andaksimit për miratim, sepse nuk është thjesht vetëm miratimi i andaksimit të Kosovës në bordin e Huaqës, janë një varg marrëveshjesh pastaj sekondare që kanë dhuruar nga andaksimi i në bordin e Huaqës që kërkojnë miratimin e Kuvendit të Republikës së Kosovës. Nuk kam shpjegim racional se një gjë e tillë nuk është ende. Ka vërteja dhe të fundit për llogaritë Facebook-u e Twitter-i, po janë vërteja provinciale, parëndësishme, për jetën e qytetarëve, për jetën e qytetarëve janë tema tjera që Faleminderit. Përshëndetje për gjithë. Ne sapo dëgjojmë nga mbledhjet e kryesisë, në të cilën nuk patëm një dakordim për sa i përket pikave të rendit të ditës. Në fakt kishim një propozim të përgjithshëm për pikat, por që pastaj kishte edhe propozime për renditjen e pikave të rendit të ditës dhe në ndërkohë që nuk patëm konsensus dhe si të tillë u përcjell ky rendi i ditës për në seancë dhe ku duhet të votohet për renditjen e pikave të rendit të ditës. Me këtë rast dëshiroj të them që është vërtet përkeqërdhje që Kryesia e Kuvendit nuk arriti të gjejë një kompromis si mungesë e një fleksibiliteti nga grupi më i madh parlamentar në kryesi për të pasur një renditje tjetër. Edhe nganjëherë është shumë fatkeqësi të shohësh grupe të mëdha të forta që kanë numrin e votave dhe që mbi votojnë në mbledhje të tilla, që të mos jenë fleksibile kur vihet në pyetje vetëm një renditje. Por me gjithë respektin ne kishim mbështetjen tonë për sa i përket rezolutës dhe ishim fleksibil për sa i përket renditjes së pikave të rendit të ditës. Dita, prisni që të ketë ndonjë intensifikim të takimeve sa i përket të çështjes së presidentit apo si Lidhja Demokratike e Kosovës bazuar në dinamikën e këtyre bisedave që po zhvillohen për këtë çështje, po është një çelënd ndoshta shkon drejt të zgjedhjeve të jashtëzakonshme. Është tepër e rëndësishme që të gjithë sa kuptojmë se gjykata kushtetuese ka dhënë afate të qarta
dhe normalisht që për t'i mënjanuar zgjedhjet edhe për t'i dhënë zgjidhje vendit dhe institucioneve të Kosovës, duhet që seriozisht të bëhen diskutime intenzive me qëllim të daljes nga kjo situatë dhe për t'i dhënë vendit një president. Ne presim që bisedimet të jenë gjatë ditëve të mbetura për aq kohë sa vendi duhet të jepet president. Ne presim që të ketë intensifikim të tyre. Tani varet nga ata që kanë maksimumin e votave, por që rreziku është shumë i madh edhe që të shkohet në gjendje në mungesë zgjidhjeje. Dhe këtu kur flasim për këtë, flasim gjithmonë duke pas parasysh se kush e ka numrin më të madh të votave dhe pa vullnetin politik të tyre, nuk mund t'i jepet zgjidhje vendit dhe as mund të zgjidhet president. Kresni që të rrugë në votime dhe rezultat për qështjen e çmimeve që diskutuar në seancën e jashtëzakonshme dhe sa besoni që mund të kalojë bazuar në deklarimin që në pas ka vendosur në seancë. Ju e dini që ne si grup parlamentar kemi propozuar një seancë të jashtëzakonshme dhe ku kishte diskutim prej 9 orësh për rritjen e çmimit të naftës dhe efektin zinxhiror që kishte në të gjitha çmimet. Kjo rezolut tani është si rezultat procedural i mos votimit në seancën e kaluar për shkak të numrit të quorumit, është i paraparë në seancën e ardhshme që i bie të premtën. Gjithsesi presim që kjo të vihet në votim. Për mbështetjen, dua t'ju them që ne si nënshkrues të kësaj thirrje të seancës së jashtëzakonshme, do të jemi aty për ta votuar këtë rezolut, por varet edhe nga partia më e madhe që ka numrin më të madh të votave. Por gjithsesi, duhet thënë që kjo rezolut i bën thirrje qeverisë për të marrë masa konkrete për uljen e çmimit të naftës. Rekomandimet janë shumë të thjeshta, janë 3 pika të thjeshta që bëjnë thirrje për intervenim në uljen e tatimit aksizës dhe po ashtu subvencionimit të bujqve dhe sektorëve të tjerë që kanë të bëjnë me produktet bazike. Nëse për këtë nuk ka mbështetje dhe nuk ka vota vetvedosje, ne nuk e dim këtë krizë ekonomike për çka duhet të pas vota. Nëse nuk e ka për uljen e çmimit të naftës, le ta shohin qytetarët vetë, dhe le ta vlerësojnë vetë, po dhe le ta vuajnë vetë. Ajo është fatkeqësi në fakt për secilin prej qytetarëve dhe posaçërisht për mbështetësit e grupit më të madh parlamentarëve dhe partisë më të mëdha. Si do të qenë i Lidhjes Demokratike për katër marrëveshje që do të vinë në të premten, apo do të thonë dhe shpresoj se ajo edhe për një marrëveshje që do të bëjë në fundin e çështjes së sistemit të parë Ju e dini që në parim ne si Lidhje Demokratike e Kosovës, përkundër faktit që jemi në opozitë, kemi përkrahur marrëveshjet ndërkombëtare. Normalisht që kemi pyetje për marrëveshjen e parë, por kjo do të jetë pjesë e seancës edhe do të shohim edhe sjelljen e tyre edhe për pikat e rendit të ditës tjerat, edhe për rezolutën që ka të bëjë me naftën. Ne jemi këtu për t'i përkrahur gjithçka që është e mirë për vendin dhe ku qytetarët janë përfitues. Për bordin e paqes ne në parim e kemi mbështetur edhe të qenurit pjesë si shtet, edhe për aq kohë sa ne nuk kemi marrur një dokument të tillë në dorë, do ta shqyrtojmë me kujdes edhe do të shohim edhe implikimet që ka kjo marrëveshje për qytetarët e Kosovës, por edhe për vendin tonë dhe formacionet tona institucionale. Është dhe në media që takimin e fundit me zotin Lapëgjiku e zotin Pyti, është të duar posti presidentit dhe telekomunikat Jo, absolutisht, këto janë dezinformata. Ju keni marrë deklaratën zyrtare dhe të kryetarit Lapëgjiku, i cili ka qenë prezent në negociata dhe i ka bërë këto negociata. Ne jemi të bindur edhe të gatshëm të japim kontribut në këto takime, me dëshirën më të mirë për t'i dhënë vendit zgjidhje, por çka do që diskutohet jashtë asaj që ne japim deklarata zyrtare, janë vërtet dezinformata dhe nuk e di se kujt i shërbejnë. Faleminderit.